مش تمام، ما تطلعش بيه من كتير برزارين استوديو برد بار دوار ما يريد انا ميسيوني تو باز دي تسكاترور كم ياريتو لديري تك مينوتا تكو چندروين زوار ترزرفوار بر مسافير ان استوديو كور بد فيال بر كت كون اولا تتم ديت تري ديت سي چه ديني كاتروري بيان زو زدت نگا هنا ديري تو پرمتو ني فيلم غورا جاشتو مي ديري نورا نيزت e pa tjetër, çdo ditë kemi mysafir, çdo ditë kemi promovime të ndryshme, që sot, ekskluzivisht, për First Channel, vjen edhe promovimi i këngës më të re ylli kësaj nate, nga një reper i ri, por qysh nga fëmiria dhe është mirër me këtë profesion, është Neroni e që njëtë për ju si Nero. Mirë se erdhe. Mirë se ju e gjitha, faleminderit për ftesë. Fillimisht uroj për këngën e re që ende nuk është realisht e publikuar. Uroj të ketë sa më shumë sukses dhe të shkojë ashtu siç te ke planifikuar. Faleminderit. Nero, na trego se si kanë qenë fillimet e tua rreth muzikës. Sa vite janë bërë dhe sa e ke gjetur veten, a ka pas në një moment ku ndoshta je zgënjy, pse kom hyrë në këtë botë, pse kom vazhdu këtë rrugë, që ndoshta pak si ka edhe vështirësitë e veta. Asnjëherë as një ëndër. Kështu që qysh i vogël fëmi, kum kënu, na përshë qauta si në Zvicër, si edhe në Kosovë, po kështu që 2 vjetë jam para mikrofonit, kështu në Ferizaj, janë do djemë... Më profesionalisht. Po, profesionalisht. E i përshëndas nga zemra D&D Studio, që atje i kumë bo ketë kongë të atje, dhe kështu që... Ta është vetëm jenë bashkëpunime të ta, dhe përshkojnë mirë, dhe ke vazhdu bashkëpunime në ta, përndo është praj knaqër. Me gjithat, je me prejardin nga Ferizaj, por jetën në Zvicër. Ke lindur, tash me jetën, veprën edhe në Zvicër. Sa është e vështirë jetesa atje, pasi që vjen, po më duke shumë shpar në Kosovë. Po, në Kosovë vi shumë shpesh, kështu që 3 jarë dhe në 4 jarë në vetë vi, edu Kosovën, kështu që edhe muzika, është o lindë ideja këtu në Kosovë me boket, që së tuha. Profesionit të në edhe ke zjedhën muzikan. Po. Vështërësi pak kenëshe, po mirë se po më kuptanë. Pa tjetër, ka njerë ku duhet. Atar, sa i përket inspirimit të të mirësh me muzikë, përmendë që profesionalisht je vetëm para 2 viteve, që ke vendosur kështu që t'jesh, dhurosh, performancat e tu bësh edhe këngë të ndryshme, ku tash me ke edhe disa prej tyre. Me gjithatë, kushta ka mbushur mendjen, ka qenë ideja jote dhe që ke shkuar në studio të djam nga Ferizaja, apo ishte ideja tyre që ti duhet, ke zë, pasi që shkojnë e disa gjëra, sa i përket muzikës nuk mund të bësh vetëm hajt këngëtar. A ka qenë ideja jote që shumë fillem dhe i ke kërku djam, apo të kanë kërku djam ty? Po pi pëlqime të qogëve, pi pëlqime të familjës, kështu që lindi ideja me bo këtë sen. Pse jo dhe gjithë e këmë doshtë muzikën, është një ndër që jam të shiju të ashtë dhe shpresoj që i pëlqen tjerëve. Në arë shumë shpesh kur jemi në shkollë filore, këtu në Kosovë, po flasë janë mësuesit e ndoshtarët muzikës, dhe ta cilët edhe shumë shpesh zgjedhin edhe zbulojnë talenta të rinjë. A ka dikush në Zvicër nga shkolla cilën edhe ke mësu, që t'ka fëmën e kini zotë mirë, dhe ti t'u është më marë më muzikë? Po, apo nuk ka bazit? Mësu si muzikës. Po gjithë e më ponë vëthëqës, e këna posë një farë grupi atë, gjithë e më ponë vëthëqës, gjithë i këmë pëlqyë, si në rap, si në këngë tjera mërë këngë shkollës, po. Ke gënduar atje në gjuën cilën e ke? Gjermanisht. Në Gjermanisht. Po. Êshtë maj vërtirë të këndosh Gjermanisht apo Shqip? Si të thënë, dyat njejtë për mu. Edhe kjo konga dy që është, është një pjesë Gjermanisht, që... Ylli kësaj në atë është një pjesë Gjermanisht? Po, një pjesë, një reptur, komplet 16 reshte janë. Pse vendosë që ta bësh një pjesë gjermanisht, që të kuptojnë edhe ata atje se qëfar po bëhet fjallë? Po, ta marrë, edhe shka i ke di që shumë më pështat ke me kongë dhe... Mirë po, para kësaj këngë, në shkort, jo me larkë se muaj i shkort, ke cilur edhe këngën Ajo Not. Po. Janë, është një kohë shumë e shkurëtër, ku na ke cilur edhe dy këngë, dy me videoklipe. Ajo Not, qëka kanë kuptuar kjo këngë dhe pse në fund thëtë shkrua në një tekst, vazhdojnë? A mund të nga qarë është? Ajo Not është një pjesë që e kom të regu një ngjarje që më ka ndodhur që është e vërtet. Dhe ajo është pikërisht arsyeja që jam sot këto, është një vajzë që me njone përshëndas, me njone urej. Pra e inspiruar nga jeta jote personale. Ashtë e vështirë që të ndosh diqka, ndosh ta pakës të dhimshme, por në anën tjetër dhe të zbulosh diqka dhe t'i mbushësh momente tjere që nuk duhet bësh diqka. Ashtë e vështirë kjo, apo... Ashtë pak e vështirë, po është një mësim.
jesh një mësim që për ti dënherë pak me... pak me këshirë ma mija ti dënherë. Më menqër. Në ndërku, qëfar ka të bëj, cila është lidhë shmëria në përmjet këngës Ajo Not dhe Ju Liko Soj Note? Si? Ajo Not ishte kënga në shkurt, po? Ndërku tani është Ju Liko Soj Note. Po? A ka të qka të bëj me këtë këngë? A lidhët? Po, atë kum të regu si jam di pas. Aha. Asaj Ajo Not, që jam ka ndodhër ajo në gjarje. A nga të regosh historinë që është brenda kësaj këngë, Ju Liko Soj Note, se si po ndihesh faktën të di. Po, është një kongë ritmike, është kej tjetër sen, së është balat. Mm-hmm. Aty e të regaj thjesht që jam di pas që s'kum pos më ndjene për atë qikën, që e kom jetu tani jetën apet, që e kom jetu për para, mm-hmm. na për klube, na për sen edhe apet. Jeta vazhdan? Po, jeta vazhdan. Ndërkua jo natë, sa është pritur mirë nga gjitha dhe që ta është me dëqoj muziken tënde, mm-hmm. qa ke gjetur për kraje, që latë kanë qenë komentet? Komendin kanë shumë pozitive. Mm-hmm. U kum pas shumë support, shumë njerë më ka mm-hmm. ka shpërnda dhe jam shumë i kënaqur. Ne i kënaqur me këtë këngë. Po, pi këngës dytë Yllik Soj Note jam të pritur shumë më shumë sepse kum punu më shumë. Jan kon, ja, është një ide më e mirë dhe thjesht është këngë më e mirë, s'di ç'të thon. Thjesht edhe ndjenja më e mirë, ku po ndihesh më mirë, tani më i relaksuar. Të ndalemi tek këngët, tek tekstet që ata dhe shkruan. Kush merret me shkrimin e teksteve dhe sa e gjen veten ato? Edhe pse përmendet që këto dyja tashmë janë tekstet tua, pasi që i nisur nga, i inspiruar nga vetja, nga jeta jote personale. Mirë po në përgjithësi nga këngët e tjera, kush ti ka shkruar tekstet? Apo je vetë? Tekstin Ajo Not, e këm shkru me një shok bashk. Mm-hmm. Teksa Ylli Kësaj Not e këm shkru vetë. Si gjemanesh, si... Shqep? Shqep. Jam në edhe në bashkëpunim aty me një Liri Dan, që është po, një, që e koni kongë me... E përshëndesem, edhe pse sot nuk është i praneshëm. Po, ka pos munges, nuk e di për shka. Dhe... Kështu që aje ka kry pjesën e vetë, unë e temën, dhe ka do një kongë shumë fenomenal që... Në tërko, Liri Doni është nga Ferizaj, apo jo? Nga Ferizaj, po. Ke bo t'i oferë që t'jetaj në këngë me ty, apo t'i e mësafer? Jo, unë e ku më ofertë. Dhe ka pranuar me njerë? Ka pranuar njerë, o konë... Kom shto që ishmi në studio mm-hmm. dhe njerë s'ka pranu. Shto që e ka ngu 2-3 herë kongën dhe thjesht i ka pëlqy. I ka pëlqy që shikum hi bitës, shikum hi muzikës dhe thjesht ka pranu thani. Pastaj. Dhe... Ta është një mërë edhe është bërë gati. A me ndonë së është më mirë të sjallë është këngë vetëm, apo të kjesh me dikët duke bashkëpunuar? Bashkohen dy forca ndoshta është edhe pakës më... Është ashtu, por vetë ndihem njën më mirë. Vetë ndihesh më mirë. Po. Përveç këtij bashkëpunimi, cilin e kemi Liri Donin, tashmë i cili do publikohet së shpejti, ke bashkëpunime të tjera në rën? Në të ardhmen, ajo s'dihet. Po flas deri më tani, se për të ardhmen. Jo, më tani, jo. Edhe një vetë kam mos që lancohet mos 2 muaj atri, s'di sakt. Alo dot, sakt s'di. Se sa i përket publikimeve të këngëve, kush merret? Merresh dhe vetë se kur do të publikohet apo merret dikush tjetër? Si? Tanë. Sa i përket publikimit, se kur të publikohet një po, këngë? Po. Ata e vendos. Vendos vetë apo vendos dikush tjetër? Vendos si unë, i veti shokt, e veti me atë producentin tam që i kum menaxh atë që mi ka bë këngët. Kush është producenti? Cënim përmendëm më herët. Driton Kamenica dhe Doran Sinoni, përshëndas nga zemra, janë dy djem shumë të talentuar që kanë më arrit sa ma, e di që kanë më arrit nalt. Dhe... Cilet po. Edhe bashkëpunën dashme me ta. Po. E pse bashkëpunimin e kjenë nga Ferizaj, pse s'ki dojnë do një qëtaj tjetër? Kjemi shumë producentat të mirë dhe nga më shështin këto. Ashtë e vërtet, produksione. Ashtë e vërtet, po. Atmosfera o konë në të më mirë. Jem di më mirë dhe... Si në vend të ndin, a? Po. Dhe thjesht jetaj në Ferizaj, jam ditë për dedë atë. U dhe këmë mirë atë. Në ndërkohë, mund të nga të regojsh më shumë se cili është dalimi në tërmjet muzikës e cila tashme e kemi, e ndëgjojmë gjithë ditë në Kosovë dhe asaj në Zvicër. A ka shumë dalim? I Kosovës është, si të them, komplikuar. Maj komplikuar, po, ama ka kongë më të mira. Po, kuptuar, si ritmike, atje është ma shumë si... Me thjeshta i bëjnë atje? Ma thjeshta, po. Sidomos spotët janë, kanë shumë dalim. Mm-hmm. Këtu ka shumë talenta, bashkë kanë njerë po që ditë, no? Po atje jo shumë, e kanë ideja
I kanë pajisët e këto senat, i kanë, po thjesht ideat së një realizohen që shdoj, po. Sepse bën thjeshta, bën një det aty për aty, ndërkohë këto shkojnë edhe me vjetë për të bërë një këngë. Sa i përket Kosovës. Shë konkurencë të madhe në Kosovë? Për me ndëme i re të ka. Shë konkurencë të madhe, kështu që do të me investu, do të me punu, zban më nëllë, për me arrit dikon. Kush nga estrada i unë vendore të pëlqen më shumë sa i përket Kosovës? Ka e dëgjën kështu që prati që ka kur të kome pas tre, kjo e kështit një kongë tre ose kjo? Idol s'kam personalisht, po, me pëlqy, me pëlqy, i pëlqy dy repera që janë dhe njoftë në Kosovë, është për muzikë, për zonë, për kështu është dy tone, e për tekst është Gold e Gia, që më pëlqenë shumë. Po nga edhe kështu t'jashtit, si në gjermanisht, si në englisht, si shqip. Kur flasim për tekstat gjermane, ato cilat edhe janë atje edhe mirë pritën shumë mirë në Zvicar, për qëfar flasim në shumë tekstet e tyre? A janë të matikate e njajta? Femna pare. Për femna dhe pare. Po, s'ka t'i dherë temat e. Ndështa nuk ka problematika, nuk keni probleme jo në Zvicër, sepse këtu tek ne, së fundi, kemi edhe shumë, sa përket jetës sociale, aje cilë anë apengën, kemi shumë shqecime, ato cilët edhe këngëtare gjejnë veten edhe motivohen të shkruajnë tekst, nga një shqecim cilin e kanë. A nuk ka shqecime në Zvicër që t'kenë? I keni gjithë shka në regull, a? Gjithë shka në regull, së mungon kur gja. Nuk mungon asë gja. Përmendëm është më herët që t'kam bështetur gjithë, si shoqëria, është familja, për edhe me që të ndalim, kusht nga bështetur mësë shumë, që t'ka thonë dhe të është me vazhdu me muzikë, më merë, edhe më kim rapa. Po, është shokim që... Po, është shokim që edhe me mu këtu është, është Valon Goshi, që në gjdo aspekt më pa përkro, e përshëndes shumë nga zamra, kështu që i shola një ditë mund t'ja këthej. Po, janë konë edhe shok tjerë nga Zvicra që më... Prej shumë za treja nga ti. Po, që më kanë pëlqy shumë, i kanë pëlqy kongët, më kanë thonë veç vazhdo, është Arjoniti dhe Leoniti që i përshëndes, janë nga Zvicra. Ka Bilbina, është Fidoni dhe Arditi. Ka dhe shumë tjerë, po, që të dhëmënën janë kërësuar. Janë në prearli nga Kosova, apo janë... Po, loj, si, më ka Maqedonia, Prishtina, po. Jemi një me Maqedoninë dhe Shqipërinë. Të ndonjë të këtë flasim pakës për vështirësi që ke pasur dhere me tani. Ka pasur në një moment këtë thonë, one po ndonjë prej muzike se nuk o kam shkanë. Ke pasur në një moment kur ndoshta je bo shumë nërvaz, këndrej këti profesionit, këndrej kësaj rrugët cilën e ke zredhër. Cilat jam vështirësit më të më dhaqë? Jo, e baj me qef, po është problemi dimrit, e këm pos një farë fazën i problem që zonin... Zonis dhe i ke mengu. E këm posë shumë probleme, kështu që këndesh me shtu një ofë dy. Dhe pas taj, u konë, okejt, okejt. Ka një tarë zonë, ja? Po, ta një njarë zonë, se pa taftu shumë keqë. Kjo është problemi mëj madhë që ke posë muzikë, nuk ka një qka tjetër. Mëj madhë, po. Se në tjetër së më ka pëngu, dhe vazhdoj rrugën të amë. A me ndonë që artisat e rinë, si që je edhe te, ja vlenë të shpenzojnë shumë për tjelur një videoklip të din, edhe për tyrë në tregun, si Kosovara, ashtu edhe Shqiptar, të përgjithë shumë. A ja vlenë ma rrgjur shumë e bu një videoklip, pasi që ka shpenzime, e i dim ato të gjitha. A e ki po ndo njëherë, pasi që aje që nale përshtypjë është edhe në shkurt kësi e videoklip, e po atë pa tjetër edhe në marës, ashtë. Saj përket prilë, po flasim. Do me thonë, është vetëm një muaj, është vetëm marë si ku në ndonë nga dy videoklipe. A ke mendu që po shpenzoj shumë e ndoshta nuk ja vlenë kundrej këtyre këngve? E vata, e ku mendu, po është qështu nëse je diçka i fiksum dhe ndoshta donë të arrish, normalisht që e arrinë. Nëse i përkushtan ko parët, normal, ata janë, e lujnë një rallë shumë të modhe. Kushtu që tonat i kam, që qërë zotit jam mirë dhe... Në rënë, përmendëm më herët që tekstet e fundi ke shkruar vetë këtyre dy këngëve. Po më herët, a inspirosh në njerë duke ndenjë në shtëpë, je vetëm, ose shetë diqka, ose shetë një film, ose shetë një histori tjetër, je, ke dojlë me shu, inspirosh në diqka për shkruar tekste? Në qëfar inspirosh më shumë? Nga filma. Nga filmat? Po. Inspirime më i madhë. Po, më i madhë aty, po kështu që është edhe një reper në Gjermani. Do të me të regu që është shumë një reper i fort, edhe i njoftë është ashtë në Gjermani, një farë se jo. Se jo. Ti është të më inspiron mas shumë të ajë njëri, është i ko idejat njëjtë atë si one, ose one si ta tina, o mirë me panë. Ti është inspiron a shumë bitina. Ti është e mbetër më shumë të kaj. Si ajë, po.
Në arrit dhe ajo është shumë problem. Pse po mendon problem? Do është shumë herë, të gjithë vetëm 2 vite, do është ta pas disa viteve, ndoshta, po e di ku më qeshë. Po presëm, po e banë më atje, e banë si kualitet, e ko zonën, i ko ke gjërat që i vinë. Ndërko, sa e përket këture dy këngëve, flitet për dashuri, për një qeft. Po këngët e tjera, a jesh do herë ku të bëj tema dashurie me këngë? Jo tjertë janë tërshë ritmike, ma shumë ritmike për koncertën o për partës, kësi sene. Ka orë të hunë në dashurie. Bëllë ke mua. Bëllë ke. Në rëmë shumë shpesh, këso sigurisht me arë pjesë edhe ndohës ma në Kosovë, ndohës ma të ndryshme, ndajta për më... A është, ku është, si është e muziken, ata cilët këndojnë më populore, më folklorike, pra ata cilët janë ndohës ma, a kështë mujnë e me po vetën, tu kënu ndohës ma? Ndohësën, zbesoj ndohësën, a kështon, ku më bos oferta, për me ndohën me kënu. Në koncerta? Po, së këmë një vetin në gatshëm, kështu që po presëm, a si vjetë, besoj që në zisër do të dalë në përneja. Sa ka dalim Zvicra me mbramje të ndryshme, me ndeja, me Kosovën? Me kemi shumë dalim. A dim të bëjmë Kosovë jetën e natës? A dim, ma e mirë këto, po. Ma e mirë këto? Po, ma shumë ka atmosferë. Se në Zvicër? Po, është të vërtet, është fakt. Atje është, si të thëmë, atje është një muzikë të letë, si në restorantë, si në përneja. Më të letë, në tërko këtu të na? Është të e ndryshë. Ma shumë, ke ndryshë. Tuk të e të zhurë, ma. Përveç që mirë është me muzikë, tani, me qëfar tjetër mirë është punën të shka në Zvicër? Njerë për njerë kur gjo, i një moj babës tam, që e ko një firmë vete. Po, ta është 3 vjetë ka me morë zanatë, shetës. Mas 3 vjetëve nuk i djetë. Mas 3 vjetët dhe s'djetë. Me studime, si shkojnë punët në Zvicër, apo që ka njërë puna? Super. A ka shkollë të muzikës atje që të shkosh? Ka shkollë të muzikës, po s'jam interesu drejt me kalëcu me shku. Pse? Pas me shku. Nuk po e shetë... S'pesho vetën atje. Nuk e shetë vetën atje. Jo. Me ndonë që ndo një ditë në një të ardhë me të afer të këthesh në Kosovë? Apo jo? Ajo, s'ju dijet, amo. Njerë për njerë, jo, s'besoj. Përmendë që vjenë diri 4 herë në vetë. Po. Ke familje në gjithë në Ferizaj? Gjithë në Ferizaj, po. Gjithë në Ferizaj. Shkojnë në për Prishtina, po, i vizitojmë këtë Kosovën. Po, mas shumicën kohës i në Ferizaj. Kur jenë koncertet ndryshme këtu në Kosovë, ku janë edhe këngëtarët ndryshme që performojnë, a me ndojnë që dinë të këndojnë live? Pjesa kur këndojnë live është më e vështira, se ajo playback pasi që lëshohet kënga edhe te këndojnë. Ashtë. Ndërkohë, kur janë live koncertet ndryshme, qoftë humanitare, qoftë koncertet cilat edhe organizojnë vetë, a me ndonë se din të këndojnë, arë si që i vlerësën ti? Për dore pera e di që live janë pak më ndryshnujnë se në përkohë, a do si pezon artonjë ose këto, besaj që s'ka në problem. Si live si kështu. Sa je i frekuentum, sa i përket jetës e natës nga tregove dhe më heret, për sa merësh sa i aktim në jetës sociale? Mos ndalën tek Facebooku, pasi që është një marketing shumë i mirë për në qëtë artistë dhe zitërinë, ashtu dhe ata cilët tashme kanë edhe famën e tyre, pasi që publikoni, ndani me fansat se qëfar kur do lansohet këj projekt ose aj projekt, po të si ishe, cilat janë anë pozitive dhe negative? Të rjetëve socialis që janë Facebook, Instagram, Twitter, cilat besoj të gjëvaj ke. Po, Facebook kam në momentin që mirë në edhe shumë kone fundit. Që kam edhe... A ki fanpage? Jo, fanpage, për momentin jo. Do t'a qili se shpet, po në momentin jo. A ka dikur që të shkru në shumë mire ki shkru këtë kongë, shumë mire ki është tekse, shumë i mirë videoklipe, unë e kom gjetë vetë në këtë kongë. A ka prej aty në që shkruajnë? Po, kum pos shumë komente, pozitive, negative s'kum pos drejt me kalëzu. A kum pos edhe oferta, që kanë propozu, edhe më kanë propozu për një kongë. Përshka që e këndeshtë. Kjo është edhe më e mira. Po. Të ndonim të projektet më të aferta. Planifikon të bashkëpunosh me dikë atë, cjallë është ndonë një këngë tjetër, po shkojmë ka vera, e kur vjenë vera, zë cili e sjellë dhe ka një këngë. A i ki planifiku të diqka, ka një hetë veror. Ki planifiku të diqka, po e ndë nuk e në. Po në njetë më nëllë mos e kam. Kështu që verës besaj që do të del një këngë. Po me kanë, qysh, alës djetë.
Do tjetë, spoti do tjetë të Max Production. Sigur ta? Sigur ta ta së... Pse? Po të pëlqejnë shumë Max Production në Shqipërisa? Jo, janë njerës shumë të talentuar, e kanë kualitetin. Po, janë të... Gjithë shkanë e regull dhe kështu që... Do së tjelë shumë ndë një këmendu, anë që ti për t'i kujnë do një ofertë, për ndë një bashkëpunim, ndë një këngëtarit, një uhor, këngëtarje, a këmendu kujtë? Më propozu për... Këmendu jo, apo do të bëj ofertë, nëjku. Më varës të ashtë qysh... Këngëtare, këngëtare, këngëtare. Këngëtare, këngëtare. Në ndërkohën menaxhim dikujt nuk je? Jo. Apo planifikojnë me qenë dikujt menaxhim e pas ma tjetë? Po, si qpejt, si të shkanë mirë puna, pse jo. Do të me pas pa tjetër një menaxher, që të mësën që shtek, shkojnë sanat, pesaj që po. Së shpejtje. Unë po të falendroj shumë ty që ke ditur sot kohë t'jesh me ne dhe një kosisht promovosh këngën ylli kësaj note, cilën është në bashkëpunim me Liridonin. Nëse nuk je diçka tjetër për shtuar, po të falendroj dhe njerë. Faleminderit nga ju për ftesë. Ishte shumë ambient i mirë. Faleminderit, besoj që undive mirë në katror. Faleminderit edhe njerë. Miqtë të dashur, tani po ndjekim premierë këngën më të re nga Nero në bashkëpunim me Liridonin, ylli i kësaj note, dhe rikthehemi përsëri në studio për të vazhduar me rrjedhën e emisionit tonë.